Poetja Ermelinda Qyqja, emigrante në Kanada, ka botuar më së fundi në Durrës librin Hieroglifet e Mallit në shtëpinë botuese Jozef. Krahas tij ka botuar në Prishtinë edhe librin Mos ma zgjoni Dodonën. Rreth këtyre botimeve autorja shprehet. Kohët e fundit nxora librin Hieroglifet e Mallit, një vëllim me poezi krejt pa botuara më parë, dhe Mos ma zgjoni Dodonën, që është një libër që përmbledh poezi të botuara më parë, por që kanë tematikën e përgjithshme atë dheun. Në këtë radh, synimi im është që të promovoj në qytetin e Durrësit në Universitetin Aleksandër Mojsiu librin Hieroglifet e Mallit. Ajo është promovuar ndërkohë edhe nga institucione prestigjioze të perëndimit. Së fundi, ka hyrë në listën finale për kopertinën artistike me përmbajtje cilësore Da Vinci. Vlerësimet i mori libri me përmbledhje poetike Golden Armor. Ky libër u pranua edhe në bibliotekën e Harvardit, bibliotekën Houghton, dhe për shkak të kësaj libri u promovua në Harvard me përkrajen e departamentit të letërsisë krahasuese. Kritika që ky libër ka marrë gjithtani ka qenë tej pozitive, për shkak të jo vetëm stilit tim të shkruarit, po edhe tematikës së larmishme. Tani ky libër ka hyrë edhe në Eric Hoffer Prize competition. Ka hyrë për kopertinën me përmbajtjen më cilësore nga ana artistike dhe nga ana e përmbajtjes. Është një pjesë e konkurrimit që quhet Da Vinci e syri Da Vincit, kur është renditur në një nga kopertinat më cilësore. Muajin tjetër pritet që t'jepet çmimi final për Eric Hoffer Prize. Shpresojmë që të mund të arrëmbejmë një çmim edhe aty. Ermelinda Qyqja ka botuar rreth 12 libra në shqip dhe në anglisht, por ka rezerva për mbështetjen e mangët nga Ministria e Kulturës për autorët shqiptar jashtë dheut. Për sa i përket përkthimeve në gjuhë të huaj, kam një përmbledhje poetike të përkthyer nga Nonda Varfi, që synoj ta botoj në frëngjisht në Francë. Kjo është pak e vështirë sepse jam e vetme në këtë rrugtim, e pa përfaqësuar nga një agjenci letrare apo institucion shtetëror siç është Ministria e Kulturës, që zakonisht kjo është mënyra se si autorët shqiptar janë botuar në vende të tjera të Evropës dhe botës. Ky rrugtim është pak më i vështirë, po dhe unik, sepse në fund fare unë dal thjesht si Ermelinda Qyqja, pa prezantuar nga asnjë agjenci. Kritika letrare ka vlerësuar poetën Ermelinda si një zë të spikatur poetik, që ka krijuar tashmë profilin e vet letrar brenda korpusit të poezisë son bashkëkohore. Një vit më parë, ajo që e ftuar në emisionin ditar i Durrësit, ku detajoi gjithësisht në intervistën e saj projektet e ardhshme letrare.